Gafordja, kariera. Perspektivat për avancimin në karierë janë tepër të, të mëdha. Ju keni mbështetjen e bashkëpunëtorëve dhe kolegëve më të vjetër dhe më, më shumë përvojë të cilët ju ndihmojnë që të arrini lehtë qëllimet tuaja. Mesi muaj të është i favorë shumë për shenjën e gaforës të cilët përbën një ndryshim në karjera, për për kërkoj një pun të re dhe mundësit në fakt për hape dhe i janë të shumëta dhe vetëm duhet vendosni me cilin dritim të që të vazhdoni, pra ku e shikoni më shumë vete në 5 apo 10 vitet e ardshëm. Ju mund të realizoni ambicjet e ndratuaja nësi që ndroni të fokusuar dhe edini se qëfar të edhe mund të gjeni vete në një pozicion të zjedhur, mi një punet të stabilizuar dhe të shëndrushme dhe o stresuese që siel më pak të ardhura, por të kënajshme dhe një pun të pasigur dhe svidu prodhuese e cila varet kështu nga përpjekjet tuaja dhe mund të mos sjellish shumë suksese të larta financiare. Sa i takon shëndetit, do të keni një shëndet që mund t'jeni të kthjellët, por nga krahu tjetër, stomaku juaj do të jetë bërë një pikë e dobët sepse keni abuzuar kohët e fundit me ushqimin. Dashuria Në fushën e mardhënjëve të dashuris, Marsi dominon me siljen e tensionit. Ujë e tju këshëllon që të përmbani dhe do të siljen në mënyrë diplomatike dhe do të duani të ruani më shumë pajshen, pra mos e prishtë mardhënjën që e cila mund tjetë e pa mundur për të riparuar. Pris një gjusme në dy të muajt, kur Venera të tregoj të një e saj dhe, dhe dërko do të përdorni më e në mërkurit dhe do të zhvilloni një komunikim të e për emocional dhe të ndjeshëm. Të shprehësh ndjenjat dhe nevojat tuaja do të jetë krejtësisht e ndryshme nga presioni, bezdisja dhe kritika. Bëjeni këtë ndryshim të prekshëm dhe të dukshëm për personin të tuaj tepër të, të dashur. Nëse jeni vetë mund të gjeni vetën në një situatet cila provokon di një tuajat të ndrydhura dhe kujtimet e dështimeve dhe gjithashtu fatkesive në dashori, përdoni këtë mundësi për të zotruar mësime tuajat dhe për mos qënë i përsëritur me modelet e siljes toksike. Ndjenjat janë intensive gjatë kse periude dhe ato në do të lindin duke u lidhur me një person tjetër për të kryuar një mardhënje, por për të u lidhur me vetën dhe i nivel akoma më të thellë.